Shqipëria ka numrin më të ulët të të punësuarve dhe numrin më të lartë atyre që janë pa punë në rajon. Këtë thonë të dhënat e barometrit të Ballkanit sa i përket anketës opinionit të publikut për vitin 2024. Të pyetur se cili është statusi aktual i punësimit, rreth 39% e anketuarve në Shqipëri janë përgjigjur se janë të punësuar, por kjo shifër është më e ulta mes vendeve të rajonit. Të parët në rajon rënditemi për përqindjen e atyre që janë shprehur se janë të papunë ose të vetpunësuar. Nga rezultatet e anketës shohim se 20% janë përgjigjur se janë të papunë dhe 15% kanë thënë se janë të vetpunësuar. Këto rezultate mbështeten edhe nga të dhënat e Agjencisë Europiane të Statistikave referuar periudhave të ndryshme. Sipas shifrave, Shqipëria rënditet ndër vendet e para në Europë dhe rajon me normën më të lartë të papunësisë, sidomos tek të rinjtë, dhe normën më të lartë të vetpunësuarve. Por si paraqiten të dhënat e barometrit të Ballkanit sa i përket përgjigjeve të vendeve të tjera të rajonit lidhur me pyetjen mbi statusin e punësimit. Kosova ka përqindjen më të lartë të personave që janë përgjigjur se janë të punësuar dhe ka normën më të ulët atyre që kanë dhënë se janë të papunë. Nga ana tjetër, në Bosnjë-Hercegovinë regjistrohet përqindja më e lartë atyre që janë përgjigjur se janë anvisa ose bëjnë punë shtëpie me 10%. Në Shqipëri rreth 6% e anketuarve janë përgjigjur se janë shtëpiake ose anvisa, ndërkohë në Serbi gjejnë përqindjen më të lartë atyre që janë shprehur se janë në pension.